Ti je me komandanti. Bueno, ti je me katër shkolla, çfarë bën kjo? 15 shkolla kam, jo ka. Jo, me 8 klasësh. Jo. Sa e mund të thëdhë herë general? Ushtarake me 15 klasësh. Me 8 shkolla nuk kallzon, me fal. Mirë ti atë tek vetë pak. S'ma merr më këtë tek vetë. S'ma merr tek vetë. Vetëm pak. Shkolla nuk kallzon, më çfarë njerëz kam atë. Shkolla. Janë shkolla është një hapi. Familja është para shkolla e dytë. Ja ku ke atë. Librat që lexon janë tretë. Do ma fakte. Ti? Po. I mësan për veti, për mua jo. Hapi ti, hapi ti. Normali është për veti, po. E që po thonë. Ja bëni ça them. Ja bëni për ty. Kur të diskutosh se nuk të le, ai është bën zhurmusa të kot. Ky ti e mëson akoma. Ky do bëni muhabet, muhabet. Ky është dominim. Ky nga dje jam myll gjua edhe nuk e di çka ka, unë do fort. Edhe ky më ka thënë. Si do fort i sa i përmend grun. Çfarë ti e pse ti librësh lexon ti janë? Un Donald Trumpit, si të bëhen bazat. Ma çoko me çizme. Çka dëm ti e kallzoj? Pse e ke lexuar atë libër? Ju më thon ti s'din se ti s'ke shkollë se ti ke shkollë. Sa thashun ti? Sa ka thënë? Po do ti më thon. Ai henosh. Jo, pa ai të mëson ty. Ta bën kështu. Ti zëra dhe votarin. Ti më bëra çit ju se si e kërkosh ti drejtë, po për veten. Unë më për veten kam. Se unë vërtet sa nisi ta pira, o ke vit mota, ne është stabile respektoje. Lëri. Ma bën. Unë më jot do qesh do qesh. Do qesh ti do qesh se të bëj u përçes. Ky lexon librat e Donald Trumpit. Si të bëhet i pasur, por në banka ka katër borxhe. Po çini dhe kam, pse e përdor ti besimin? Kjo, po jo më ka marr, shishi. Jo më si ka marr për si si çesh. Pa, ma bejte janë këto, diskutime janë këto, sekretar. O, ma ka sekretar, 2-0 për femërtarin pra. Se ti e do, veç pak, një person. Veç pak, veç pak, se kjo po vol ka nërhun, a dhe në kë bukurushe. Merë më atë, jo, veç pak, merë më atë, s'kam një dhe unë. Ja vjen ma thu, lofë një asë po tjetë të vishë. Po, ma se fol ke vi. Tani, po së e që... Me li... Rriri se kam sekundë, me levizë. Po, levizë, misafirët nuk nga. Misafirët nuk nga. Tani, misafiri nuk do të një libër kupton shumë gjëra. Edhe ta ceka. Që ja e parë je dish si artikulosh fjalën. Ti thua se bën reklama. Ta dish ku ta fuzosh foljen, kundrinorin, rrethanorin, gjitha. Po po, bën Allah bën. Okej. Kjo është monda, monda. Çka kemi? Jo monda si jam, unë jam magë. Jo, magë. Kemë gojën, son zhak të shëngri. Po të kallzoj drejt. Hajde urna. Nuk gaten një atë që janë një ignorantë. Se kam problem shumë për neshje. Po, po, një mësu me kësi tipa, dhe në kishtë ajë cilë. Do të datim... O, në levis, luaj me mua, se unë të lojnë të veshë. Që apë të këllë më Po, të thënë të mamë, Po, po, vërë. Pare, e budala, po, bërë. Tani, e një dhe tjetër, ditër e shpërtosh tira. Por, unë nuk po më burën të rritë në veshë, se unë kam lecu shumë ti si ke lecu pak. Unë se ka përmen kur shkollën, se unë i kam thënë të tyre. Do ofendohen këto dhe unë nuk po shoh një. Se për shembull një mund të ketë lasë në tjerët e nuk. Apo dal në tim. Po po dal në tim. Ai do na. Mos e lok në se kujt s'pin interesant. Je me komunikimin je zero. Jo mirë artikulon. Po, so je çka kemi thënë? Po, se po i bëj gjallë. Ço si do të thotë, çoj gozandes aty. Po, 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 lan ka zer me çoj. Tani. Ideja është ky. Po, ma ne pyetë ty, më futi mu, më gjeni. Pse? Se nuk të shenë lojtarë të fort. Ti edhe bje që automatikisht e më lojtarë pak i fort. Nuk duhet të shenë lojtarë të fort. E no, mund të themë në një që O e no, flasë me në tjerët. E no, kemi mundësi dhe në me folë. Për me marodhe, u qështë. Kur dikush të drejtojnë dhe thot jetë zero me gjufka, Po lene, më se them shaka. Ata më roj. Iga se më tha. Ata të gjove flet. Mike Luj. Ata të gjove më thënë. Po më thon. E ti s'i dëgjon. Me gjithë respektin të them prapë më thoj. Atëherë kur tjetri i thojë zero. Ti do të tepsosh tet nishë. Jo, unë i thosë se mos më mos jam në dimë me lëvërdis. Njeriu i shkolluar nuk e ul tjetrin. Po nuk po ul me se do të thotë. Vetë pak. Jo, jo, sër zero, zban më ashtu mos sill. Nëse. Bravo, ja. 3-0 në udhën e dorës. Shkolla nuk të kalzon se po ofendon po ofendon dikë. Skolli dhe familja, familja. Ai është edukata familjes një, edhe shkolla. Jo, veç pak. Është aseti i dytë. Veç pak, ka një herë familja nuk kanë nevojë me përzi. Gotë, jo, jo, veç pak. Ne do nuk aty. Ha ti djalë. Është shokolla. Jo, veç pak. Ty të ka rrit familja, okay. Po çfarë ka thënë? Unë më ofendu dikant, sushfoj familjes tonë, ti e rrit në rreth keq. Zotni. Po pra, të kuptoj shumë mirë, po unë nuk jam ai që ofendon. Valla familja. Se fjalë tragjike ka kërkuar një mirë falje tani, se më pari e bëre gjë. Po kërkoj ti për çfarë dhe për të ulë gjithë ato dikti. Falja shënore. Tu, ai pa falje janë dorës. Linja, linja sa dia. Po jam sa më. Ai do reflektoj, do reflektoj. Okej, okej. Ma e linjë tu. Po dinaj me volma, vetë din. Do reflektoj, do reflektoj. Jo, kem thon mos më fol nër hun. A dhe çakina thoj atë. Do reflektoj. Ja heq, jera reflektoj atë një herë. Po çfarë
Po ti e bre grupa, unë prema tani. Për sa i përket edukatës time, që jam. Ne mund të flasim gjashtë, do dalim bon. Se familjen që thon këto, nuk duhet familjes. Datë 8 ne kemi hy, kemi bëj pak gjithë. Familja jashtë, çuna xhaje, çuna ati. Bravo, unë 4. Kushta ka për? Jo shokë, më vjen vetë ti që kushtoni Fatmirit. Vetë pak. Ai në familje jo çto. Po. Ti ke të konsiderojmë ai kam. Ju çaj tha. Vaj, ose çuna xhaje. Po po. Ju çaj tha për kokë. Kjo është motra vogël. Ça thuat? Ashtu, jo. Si jo? Jo ashtu. Ka lëmë një mia shumë të dukur. Ta them tamam me zemrën, nuk u tallem. Për atë të rri. Ky është ky dar. Ky energjik. Është vajza e prej aty aftë. Energjika, ja ti bëj unë. Ti je nisë një banë. Faleminderit. Fal pa. Ai erdhi unë aty. Jo, do se se ke mund, Magi. Ashtu fol edhe këtë tjetrin. Nuk flasim gjithë. Me radhë. Po Magi, je dakord me mua? Një sekond. Fars lojtor për mua. Lojtor që kallëzohet shumë i sinqert. Po. Aden, loj mundet veç pak më së ndash me të tu. Jo me duhet klevis. Më së ndash me të tu. A përshë që kje të kje të bëhet ma e kuqe, më për të kalëcoj. Do të më kalëzu shumë e sinqer. E në që se ty të apë mundësin banori tjetër, më përdur si loj, ty e përdur si loj. Qëto, strategi. Kaqë? Vëq sinqeritet me posë. Je oke, je oke për zot. Jo, jo, veç pak. Do më falë nga ju. Bërë më dhe me të i thotë. Ska në më është të forë. Oke, mi falë. Sa ke qëti? 22, të sa i, së më vinë shkolla. Lenë oke, mi falë dhe pimi dronë. Ta marë, pimi dronë. Mama. Ti vazhdo, për shlava, më sunaj. Ado se këmë, do të zemi të një, po e djetë ti, po e s. Ja, është intrigant i më i madh se. Po, kush? Jo, do të më mojt llogaritmin me njëri tjetrin, se tek e fundit flani bashkë. Kush i dëmban flan? Midon. Ti bashkë me zata. Po tek zonë. I këta të lëshova një herë bera të kurrë. Vetëm pa, mos bën provokime. Jo, strategji. Bëj më po. E di. Unë i bëj kështu ata të çajin të tretit. Ja, të dëgjoj. Zali. Shive, do të kemi apo jo? Hopa. Cigare, smoke. Hajde. Qov krenaria aktive. Janë shumë atje spim të gojë. Jo, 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 do të marrim. Okay. A jemi dakord? Cigaret e mia merri. Me fjalën e mia. Disi disi, jo më jo. Jo, çfarë ku? E pat në onos tan lidhje jam as diçka. A jam fik drita dhe nëjse e mija? Jam te për e mërzit. Po me dalë unë të djelën qanë, unë të dikejshë.